gënjyomi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Raporti i Komisionit Europian për Maqedoninë e Veriut theksoi mungesën e përparimit në luftën kundër korrupsionit dhe kritikoi parlamentin e polarizuar se po keq përdori integrimit europiane për kalimin e shpejtë të projekt ligjeve që nuk kanë të bëjnë me reformat e progresit të antarësimit të Bashkimit Europian. Sipas raportit, Komisioni Europian nuk konsideron se ekziston një konsensus i gjerë politik në Shkup për bisedimet për antarësim në Bashkimin Europian. Kërkohet t'i jepet përparësi futjes së pakicës bullgare në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut. Kritika ka dhe për mënyrën e shkarkimit të kryetares së Këshillit Gjyqësor, Vesna Dameva, duke i gjykuar të ndikuar politikisht. Në raport thuhet se kodi penal u ndryshua me një procedurë të shpejtuar parlamentare dhe ulën dënimet maksimale ligjore për vepra penale që lidhen me korrupsionin, duke pasur në disa prej tyre në vjetërimin e lëndëve. Edhe Maqedonia e Veriut merr zyrtarisht në dorëzim raport progresin e Komisionit Europian. Euroambasadori David Gir i prezantoi raportin për vitin 2023 presidentit. Sipas kreut të shtetit Stevo Pendarovski, raporti tregon edhe pamje të detajuara për gjendjet në shoqërinë e vendit, teksa jep udhërim për punën e institucioneve si dhe fushat në të cilat duhet t'i kushtojmë vëmendje. Euroambasadori Gir paraprakisht u dorëzoi raportin e Komisionit Europian dhe kryetarit të kuvendit Alat Xhaferi dhe zëvendës kryeministrit për çështjet europiane Bojan Maridžić. Shumica në Maqedoninë e Veriut thot se VMRO, DPMNE-ja, Miskos dhe Levica janë pengesat për në rrugën europiane. Sipas LSDM-s, këtë e vërteton dhe raporti i Komisionit Europian, atë cilin problemi dhe vërejtjet kryesore janë bllokimi i kuvendit nga opozita. LSDM kujton se raporti thekson nevojën për miratimin e amendamenteve kushtetuese dhe reformave për Bashkimin Europian, të cilat janë të bllokuara nga Miskovski dhe VMRO, DPMNE-ja. Kjo e tregon qartë se Maqedonia ka përparuar në 81% të kapitujve dhe nuk ka kthim prapa në asnjë kapitull, ndërsa 90% e kapitujve janë i nivelin e dur të gatishmëris, deklaron LSDM, partia i qeverisëse në Republikën e Maqedonisë e Veriut. Ambasadori Bashkimit Europian në Shkup, David Gir, në prezantimin e raport progresit të Komisionit Europian, shprehu shqetësimin për polarizimin politik, veçanërisht në votimin e reformave. Në konferencën e përbashkët për shtyp me zëvendës kryeministrin për çështjet europiane Bojan Maridžić, ambasadori Bashkimit Europian në Shkup tha se raporti vëren përdorimin e tepruar ndonjëherë të panevojshëm të flamurit të Bashkimit Europian. Sipas këtij shqetësim, janë dhe abuzimi me flamurin për kodin penal dhe ligjet për korridorin 80D, ndërsa thuhet se asnjë përparim nuk është shënuar në sundimin e ligjit dhe në luftën kundër korrupsionit. Ambasada Amerikane në Shkup kritikon zhvillimet e fundit në Këshillin Gjyqësor të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Në një prononcim ekskluziv për Al-Sat, Angela Aguilera tha se Këshilli nuk ka arritur të përmbush plotësisht detyrimet e para ligjore. Këshilli Gjyqësor, në teori një organ i pavarur, mban përgjegjësinë vendimtare mbi emërimin e gjykatësve të kualifikuar dhe disiplinimin e atyre që nuk arrin të përmbushin standardet më të larta, deklaroi Angela Aguilera. Ambasadori kujton se kjo nuk është drejtësia që presin njerëzit e këtij vendi. Ministri i Drejtësisë së Maqedonisë së Veriut, Krenar Loga, përshëndet mbajtjen e seancës së tretë të grupit të punës për reformat në legjislacionin zgjedhor me pikë në rendin e ditës, shqyrtimi dhe miratimi i tekstit përfundimtar të kodit zgjedhor. Më 12 tetor, kodi u dërgua të gjithë anëtarëve të grupit të punës. Versioni punës i është dërguar dhe VMRO DPMNE-s në formë elektronike dhe me postë. Reforma zgjedhore janë një nga sfidat kryesore si dhe zbatimi të gjitha rekomandimeve të mëparshme të OSBE-ODIR-it. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, fajsoi polarizimin politik dhe bllokimin e kuvendit si shkaqet kryesore të pengimit të reformave në vend. Në një konferencë për shtyp mbi raport progresin e Komisionit Europian, thuhet se situata e krijuar në kuvendin e Maqedonisë së Veriut pamundëson miratimin e një numri të madh zgjidhjesh ligjore dhe reformuese që do të adresoni dobësitë që mund të gjendë Komisioni Europian. Ky është një mesazh serioz për të gjitha partitë. Sipas ministrit të Punëve të Jashtme, nuk ka luftë më të mirë kundër korrupsionit përveç hapjes së kapitujve 23 dhe 24. Kushdo që pengon hapin e këtyre kapitujve, pengon luftën kundër korrupsionit, apelon Bujar Osmani. Politik. Kryetari i kuvendit të Maqedonisë së Veriut argumenton kushtet kur vendi do të drejtohet nga një kryeminist shqiptar. Talat Xhaferi konfirmoi se këtë mundson marrëveshja politike ndërmjet katër partive kryesore. Në një intervistë ai tha se është marrëveshje politike e kësaj shumice që në 100 ditët e fundit të qeverisë të drejtohet nga një kryeminist shqiptar. Dhe ka qenë temë diskutimeve politike në përbërjën e shumicës aktuale, është marrëveshje politike për bashkëqeverisje në këtë mandat. I pyetur nëse ekziston mundësia që pas zgjedhjeve të reja të ketë një kryeminist shqiptar, ai ka thënë se kjo varet nga konsensusi i shumicës pas zgjedhjeve.
Opozita në Maqedoninë e Veriut zyrtarizon daljen me kandidat për Bashkët. Fronti Opozitar Shqiptar zyrtarizoi koalicionin me emrin Lidhja Europiane për Ndryshim. Formalizimi i këtij koalicioni u bën në sheshin Skënderbeu në praninë anëtarëve të tri partive opozitare. Lëvizjes Demokratike, Lëvizjes Besa dhe Alternativës, liderët e tri partive thanë se ky bashkim do ta sjellë ndryshimin tek shqiptarët. Izet Mexhiti tha se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të shkojnë me lista të përbashkëta për deputet, ndërsa koalicioni do të ketë kandidat shqiptar për president. Ndërsa kryetari Lëvizjes Besa Bilal Kasami i bëri thirrje votuesve dhe strukturave të Aleancës për Shqiptarët t'i bashkojnë ndryshimit. Mexhiti, Kasami dhe Gashi i ftuan të gjithë subjektet që duan ndryshimin t'i bashkojnë rrugtimit të tyre, ndërsa për partneritet të bloku Maqedona sipas tyre do të flitet pas zgjedhjeve parlamentare. Në emër të opozitës shqiptare, kryetari Alternativës në Maqedoninë e Veriut Afrim Gashi tha se gjatë ndryshimeve kushtetuese, kërkesa e opozitës shqiptare do të jetë kthimi i dinjitetit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Prandaj është koha e fundit që formulimet fyese kushtetuese për gjuhën shqipe të mbeten të kaluarën. Vërtet është e rëndësishme të përmbushet detyrimi për përfshirjen e bullgarëve në kushtetutë, por po aq e rëndësishme është edhe krenaria e shqiptarëve. Shqiptarët meritojnë të hyjnë në procesin e antarësimit të plot të Maqedonisë së Veriut BE me kokën lartë. Ishte Afrim Gashi, kryetari Alternativës në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zëvendës kryeministri për çështjet e integrimit në Maqedoninë e Veriut përjashton mundësinë për çarjes së koalicionit qeverisës. Pas përplasjeve në distancë me Aleancën për Shqiptarët, Bojan Maridzhic tekson se qeveria është e qëndrueshme dhe përkundër mendimeve të ndryshme që kanë me partnerët e koalicionit. Pjesëmarrja e tyre në qeveri nuk vihet në dyshim dhe kjo është mirë, sepse kjo qeveri ka qëllime të përcaktuara dhe një mision të qartë deri në fund të mandatit, deklaroi Maridzhic. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut kërkon kthimin e paraardhësit të tij Nikola Greski për të vuajtur dënimin në vend. Në këtë mënyrë ju përgjigj Dimitar Kovacevski, interesimi të gazetarëve në lidhje me amnistinë e veprave penale ndaj shefit i qeverisë dhe VMRO DPMNE-s. Kryeministri Kovacevski më ose ka pasur ndonjë komunikim me Zoran Zaevin, liderin e partisë në lidhje me kthimin e ish kryeministrit në Maqedoni. Ekonomi. Kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski konsideron se përgjegjësia për ndërtimin 10-vjeçar të autostradës Kërçov-Or duhet të kërkohet nga planifikuesit. Shtëpitë projektuese janë përgjegjëse për projektimin e autostradës. Kanë emër mbi emër, licenca dhe përgjegjësi. Nëse vazhdimisht keni projekte në të cilat shfaqen rëshqitje të reja dhe nuk mund ta bëni autostradën që të jetë funksionale, sepse pas 3 ditësh do të mbulohet me dhe. E gjitha kjo duhet të analizohet, deklaroi Kovacevski. Rruga kushton 600 milion euro dhe ka 10 vite që është në ndërtim. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka gati një pakot të re antikriz. Në fund të javës së ardhshme pritet të miratohet edhe paketa e re, si dhe do të fillojë menjëherë aplikimi i tyre. Ministri i Financave Kreshtik Bekteshi deklaroi se krahas masave kundër krizës do të ketë një propozim ligj për praktikat e padrejta tregtare. Fillon rritja e çmimit të gazit që importohet nga Rusia në Maqedoninë e Veriut përmes Bullgarisë. Nga Ministria e Ekonomisë njoftohet se aktualisht nuk do të ketë ndikim në rritjet e çmimit të konsumit të brendshëm. Kjo pasi është siguruar gjysmë e konsumit vjetor përpara se të aplikohet taksa e tranzitit të gazit rus që kalon përmes Bullgarisë. Më herët Ministri i Ekonomisë deklaroi se ende nuk kanë marrë përgjigje nga Komisioni Evropian dhe Bashkësia Energjetike Evropiane për ankesat që kanë drejtuar nga vënia e taksës së gazit rus që tranzitohet përmes Bullgarisë. Rritet kosto e jetesës në Maqedoninë e Veriut, krahasuar me të njëjtin muaj të vitit kaluar, ajo është rritur me 3.5%, ndërsa çmimet e shitjes me pakicë 3.4% njoftojnë nga Enti Shtetror për Statistikat e Maqedonisë së Veriut. Krahasuar me shtatorin e këtij viti, thuhet nga Enti i Statistikave, kostoja e jetesës është ulur me 1.5% dhe çmimet e shitjes me pakicë me 0.6%. Ulja e indekseve të kostos së jetesës në tetor 2023 krahasuar me një muaj më parë është vërejtur te qumshti, vezët, perimet, patatet, pijet, buka, drithra dhe vaj. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të mund të përfitojnë nga dita e premte pagesës së tatimit mbi vlerën e shtuar përmes projektit TVSH-ja ime. Sipas kreut të Drejtorisë të Ardhurave Publike, Sanja Lukareska, rimbursimi do të jetë në një vlerë prej rreth 790 milion denar dhe përfitues janë rreth 459 mijë qytetar. Sa i përket mbledhjes së tatimit në të ardhurat personale dhe tatimit në fitim, Lukareska thotë se janë mbledhur më shumë mjete nga sa ishin para parë sipas planit. Vetëm nga taksat e solidaritetit pritet të mblidhen 3 miliard e 100 milion denar, tha kreu i Drejtorisë së Ardhurave Publike.
Nga 5 deri në 8 milion euro do të kushtojë organizimi i samitit final të OSBE-s në Shkup. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani deklaroi se shuma do të paguhet nga buxheti i shtetit si shtet kryesues i OSBE-s. Ai bëri edhe një prezantim të kushteve për marrjen me qira të mjeteve të transportit që do të duhen për lëvizjen e funksionarëve të lartë gjatë samitit. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.